ka reaguar edhe moderatorja Roza Lati në lidhje me dy çështje. Të dashur miq, kush është Mikela? Nuk është kategoria shoqja më e mirë. Mikela është kategoria shoqja e ngushtë, shoqja e jetës, shoqja në hall, shoqja në të mirë në të keqe. Kështu kujdeset Mikela për të tjerët, urri mbi kokë, e vetmja që ka norma, edhe për kushtim dhe stelon në baltë, ka thënë ajo ndër të tjera përsa i përket raportit Efi Mikela. Për pos, Luiz Ejllin për mua është fituesi, ka thënë Roza Lati duke treguar se kë si pas saj mendon që do të fitoj këtë Big Brother dhe kush realisht duhet ta fitoj këtë Big Brother.